Ka të me fotografit, ka të me... Menjëherë. Opa! Delete, delete Allah. Jo! Fal. Delete është për me i fshi krejt. Ma. Jesha! Ka thonë ai me tonë. I fshine fotografita. Nuk e disha. Po qysh bre kujtimin ma të mirin, përjetimin ma të mirit martesës e ke fshi. Po nuk e disha, bi. Po në pëqir ka më të këthi të rëna jo të e budall. Po një se shkoj vetë, mos ma ngre zanin të mua, marrë vetë. Po, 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 E tash, këqyre, Mutali, kur ta lyp te video aparatin m'ja kallzu fotot, e merr aparatin, qështu, e prek qëtu meny, edhe delete. Delete, qëtu ja kallzon këtë fotografi, delete e shtyp. Qëto qelet, a? Po, qëtu qelet edhe delete e shtyp. Delete. Delete, ose nëse del delete all, edhe ato e shtyp. Delete all, edhe dalin fotot krejt. Alsos. Fale sa fotot bajna ke bo, a? Shumë, suksese ty, a? Faleminderit. Hajde atje. Që dy herë është kam rrej. Problem është me mytë këtë komunistën e fort. Bajte biket, bajte. Smujta. Hajde. Ka sas. Bashkë. Qëlloni, Duhet ngjani të bëjë djem të mirë, duhet të edukohi e ne të falmen e keni lënë krejt. Qashtu, qashtu, qashtu. Ah, si kone po. Dhe një herë dhe vaj vaktja, më dhe jeshe voan dhe jeshe. Qashtu, qashtu. Baba Haxhi, peshkirin e ki n'banjë, edhe teshat krejt gati t'i kom lonë aty. Ah, loçka Haxhis. Ah, faleminderit shumë. Abdirahim? Në hava më duket je tu ndajt, apo? Kesh në Zelandë të reja. Kur keja? Qështaj, kesh në veç sot kja, vështaj. Me gji keja? Po, kështu me meditim. A ka mi dhe një psikiatër të mirë në Kosovë të ndreqe? Faze ka baba Haxhi, i kalon. Unë ta kom bo bukën gati, ka supë peshku, ka fruta deti, po ashtu ta kom bo edhe një pasul për çdo rast nëse nuk të hanë ushqimet e detit baba Haxhi, edhe çaji 444 është hazër i përvlum. Gati e ki. 18 karat? A? 18 karat! Ka të me fotografit, ka të me... Menjëherë. Opa! Delete, delete Allah. Jo! Fal. Delete është për me i fshi krejt. Ma. Jesha! Ka thonë ai me tonë. I fshine fotografita. Nuk e disha. Po qysh bre kujtimin ma të mirin, përjetimin ma të mirit martesës e ke fshi. Po nuk e disha, bi. Po në pëqir ka më të këthi të rëna jo të e budall. Po një se shkoj vetë, mos ma ngre zanin të mua, marrë vetë. Po, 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 Baba Haxhi, qyre qët zinxhir? A, beta. 18 karatish. Lumja ajo gru që e blena. Shumë i merë, kona. Shumë. Qyre, qyre edhe që qantë? I shkoni bre. Qyre? E në kjo bet, kona. Ama nuk janë normal, baba Haba Haxhi. Nuk janë normal, ej, 8900 euro. Në zdi, me këto çmime janë të ranu krejt, a? Ama lumja ajo gru që e blen. Shumë, shumë i merë, kona. E kom një shoqe, baba Haxhi, e, dje fola me kamerë. Ajo u martu në Gostivar. Edhe ma tregojke me kamerë, ton atë ari ja kishte ble burri vet. Në fakt, ja kishte mlu bre krejt dhomën, dukat edhe vjerri. Sidomos vjerri vet, ai kish ble ma shumë. Ai kish thonë këtë shpinë ka me ta mush me dukat. Oh. Edhe, kështu, hiq bre nuk është e mirë, baba Haxhi, as nuk i respekton bre, as nuk i nderon, as kafe nuk ju bën, hiq. Ama që, në fakt. Qëllat e ka, pinin e dish. Kartelën e kam të ajo sjetra e kuqe. Te, ajo more gjithashte. E në të shkojsh gjish, gjithë të dose loçka e zemrës, e në t'i thash asaj shoqës për Gostivari, asaj nausës, se e thaj une Haxhin e kom sponsor gjeneral. Në kësi vjeri asaj, do si do. E, budall janë. Ama, mos i harxhu pak si shumë bre si vjet? Ku harxhohet Haxhia? A harxhohet bunari? Ha? Çka e me shkova? Zoti herë.